të dy pritet të dalin çift nga ky sezon. Nuk e dim se si do të jetë përgjigja e Mevlanit për Filloretën. Filloreta erdhi kastile nga Zvicra në Shqipëri për emisionin e dashurisë dhe konkretisht për Mevlan Shaben. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por deri më tashmë nuk dim asgjë më tepër, pasi Mevlani nuk ka dhënë më shumë detaje për sa i përket jetës së tij, marrëdhënies dhe ndjenjës sentimentale karshi Filloretës. Ajo ditën e djeshme ka bërë një deklaratë në program duke thënë se në moment që ti nuk je, studioja më duket bosh dhe a jam unë fati jot, ndërkohë që Mevlani edhe këtë herë nuk ka dhënë një përgjigje të saktë dhe precize për Filloretën. Të shohim deri në përfundim të sezonit se si do të shkojë marrëdhënia e tyre.